Jem këtu për të dëshmu një ngjarje të vitit 1997, pikërisht me 31 janar të vitit 1997. Vi nga Ferizaj, zbret tu nga autobusi dhe orientohem për me marrë rrugën për drejtim të Mitrovicës. Në atë kohë në Mitrovicë kisha një aktivitet dhe isha i detyruar me shku për Mitrovicë. Koha ishte parafërsisht 4:56 minuta, eventualisht 40 minuta, vi këtu e takoj taksistin Hakiu. I njoh me emën se në atë periudhë kohore më ka ra shumë shpesh me udhëtu për të dëshmuar që kom udhëtu nga ky vend, nga kjo vi, kom pas rastin ta njoh edhe ish prokurorin ose advokatin e Sodom Tahir Reci, si dëshmi që kom lëviz shumë shpesh. Këtu i thom Hakiut, thom a ke në vend të lirë, thot po. Thot e kam një udhëtar, thot më duhen edhe dy të prit. Unë e kisha marrë një gazetë dhe duke pa gazetën në një moment frenon një kerr me shpejtësi shumë të madhe. Në moment neve na tërheq vëmendjen frenimi i atij kerri. Në atë kohë, kjo rrugë ka qenë 2 kursis, ka qenë si sot 4 kursi. Dhe bohem kurështar, kthehom në anën e rrugës me pa, aty shohim një person vrapon 4 tjerë i ngajnë mrapa. Përcjellim me sy ton, e vëzhgojmë se ka po shkon. Ai djali i ri po e quaj kushtimisht, momentalisht ku janë kerret e nalun aty të vrapu ja qesin kleçken, që i thonë gjuhën popullore, rrëdzohet aty dhe të 4 tjerë që ishin pa uniform, ishin civil, i nxjerrin pistoletat, ja fusin kokë dhe ja qesin durt mrapa. Në atë moment, s'ka zgjata, as 40 sekonda, 50 sekonda, një Golf 2 i bardhë nga në nura, vjen këtu nalet direkt, ata e fusin atë person në makinë. Makina lëviz nga ky krah këtu, Golf 2 dhe vazhdon këtu dhe ne vërtet u shqetësuam shumë se s'kishim pa një skenë tillë deri në atë moment. Realisht i kundërmend se ka pas 3 javë ose 1 muaj përpara ka pas radhë një klinaku me shokët e tij, antar të lëvizjes çlirimtare të Kosovës, LKÇK-s. Kështu që merakosum shumë se avniun e kemi pas bashkëpunëtor më herët dhe kemi qenë nxënës po të njëjtës shkollë qendrës teknike në Obiliç. Dhe unë jashtë u shtanga nga ajo skenë. Ai këtë rrëfim se personi i cili ka qenë mendoj që nuk duhet ta theksojmë tash se ne këtë po e bëjmë një kronologji të rastit e ma në fund të zbërthejmë se kush ka qenë personi i cili është kapë në këtë pozicion këtu. Nga ai moment nuk ka zgjat as 1 minutë e gjys, maksimumi 2 minuta, vinë 2 udhëtarë dhe më thot taksisti Hakiu i cili ka pas një kerr në ngjyrë të kaltërt, a ka qenë llat, a ka qenë 124, parafërsisht s'kam qenë shumë i koncentruar te kerret. Kom hyp në pjesën e brapme në krahun e djathtë makinës dhe kemi vazhduar rrugën për Mitrovicë. Dhe rrugës do të dëshmojmë se çka kemi pa gjatë rrugës deri në Mitrovicë. Këtë rrugë vazhdum me taksistin Hakiun. Këtu përpara ishte një student bosnjak, këtu na erdhte kur hypëm kerr ishte një zoj rome me një djalë vetin dikun 5-16 vjeçar dhe vazhdum rrugën. Unë i thellum në mendime se çka pash situatë që deri në atë moment nuk isha pas situatë tillë. Shumë i brengosur me situatën e tillë dhe mendoja kush ka mujt çfarë natyre mundet me qenë ai arrestim i tillë. Më bëj ke përshtypje që duhet të jetë vetëm arrestim politik se arrestim tjetër në civil nuk më merr mendja që duhet të veprojnë ashtu. Dhe kështu rrugës vazhduam deri te një moment tjetër shumë të rëndetës që pam në rrugë që do të dëshmojnë gjatë rrugës vejëm. Tash jem në rrugës sipër ka shkojmë për Mitrovicë. Këtu përpara është quajt fshati Llazarev. Në krahun e djathtë ka qenë stacioni autobusave. Dhe në këtë pikën këtu të stacioni autobusave, për çudi, ishte një kerr i policisë rrugore në atë kohë që i kerr i sabraçajve. Deri në sabraçajve ka qenë i kaltërt me vija të bardha, po dhe sabraçajt ose policë rrugor, pikërisht këtu ka qenë stacioni i autobusit. Këtu në këtë pjesën e djathtë ishte i nalun deri po e quaj në gjuhën e ish Jugosllavisë sabraçajve. Policia rrugore ka pas dorëzat e bardha nga Bryli deri te Dora, po dhe për çudi që policia rrugore gjithherë ka pas çështjen vetëm me komunikacionin. Në atë pozicion ishin kamuflu me 3 veta si për kerrit dhe 3 veta që i thona te hauba përpara në pozicion të gjujtjes me Kalashnikov. Më të vërtet na u habitum dhe pyetëm njëri tjetrin me Hakiun, çka është kjo punë kështu? Ai thash unë mu po m'duket që po lidhet me çat rastin të stacioni autobusave atje. Dhe vazhdum rrugën gjithherë të zbehur, të frustruar dhe të merakosur se për çka po bëhet fjalë. Vazhdum rrugën deri në pikën tjetër, të cilën e pam thuajse pozicion të njëjtë për të cilën do të vazhdoj me rrëfy. Tash jem të vazhdu me Hakiun
dhe me bashkëlltar të rrugës për Mitrovicë. Këtu tek ne kemi qujtë gjithherë fshatin Babimos, po këtë pjesën këtu kemi qujtë Tomiç. Edhe këtu ka qenë një stacion i autobusave, pikërisht të stacioni i autobusave që realisht tash ka ndryshu pak konfiguracioni, të kjo pika këtu, ka qenë këtë pikën këtu, ka qenë stacioni autobusave. Po në stacioni autobusave, i njëjti i ker i policisë rrugore, apo i sabraçajve si që quishin në gjuhën atyne, me 4 punëtor policor të rrugës, me një pozicion gjujtjes, në këtë rast 5 veta, 3 sipër dhe 2 të hauba në pozicion të gjujtjes, policia rrugore me dorëzat e bardha dhe me kerën e policisë rrugore, që ka qenë i kaltërt e me vija të bardha për gjatë kerën. Ne këtë pozicion këtu ku jemi saksisht, i thëm Hakiu, Haki, a mujna me shpejtu në shta e nëzojna iftarin, se atje unë nisëm në 7-8 minuta, eventualisht 10 minuta, ndërsa iftarin në atë periud kohore ishte në 4-45, eventualisht 46 minuta, dhe na kishu me shku në Mitrovicë, dhe Haki më tha, peshes se si të ko rruga, tha marëm, lutëm, tha, po shkojmë pas qitikere, pas ka regjistrimin e Novi Sadit, ishte një Opel i gjatë me ngjyrë të bardhë, thash po në rregull jemi, dhe unë e heshta, dhe apet rash në mendime të insistu me studiu çka është ka ndodhur gjatë kësaj rruge. Dhe për fat keq do të vazhdojmë rrugën, do të shkojmë te një rast shumë i rëndë që ka ndodhur për ne, për popullin tonë dhe për lëvizjet tona kombëtare. E tash këtu jemi rrugës për Mitrovicë, afër ngjarjes, cilën nuk e dishëm në atë periudhë kohore se çka po ndodh. Pra afërsisht edhe 100 metra të rohëm të ndalemi në rrugë, pam. Realisht unë isha i hupur në mendime, por në momentin që u nal Hakiu tu afër kësaj rruge ose tu dikun na u detyrum, unë i humbun në mendime, Hakiu e hapi dritaren e kerrit nga ana e shoferit, u nal pas kerrit që i kishëm përpara dhe në atë moment dëgjova një të sharë në gjuhën serbe, që po mënoj me përkufizu në gjuhën tonë, mos me kon i vrajsh si kur ata, po ku se gjasat reale kerrit që ishte paranesh, i pyti ata se a mund të kalojmë. Ata ju kthy në gjuhën serbe. Ku do me kalu nonën kështu e kështu ta bofsha kur njerëzit janë të vranë në kerr. Në atë moment unë si isha në mendime, reagova direkt dhe kapa ulsen e pasagjerit që e kisha përpara dhe insistova me pa në krahun e djathtë se çka ka, me pa kështu. Në krahun e djathtë pashit e ajo makina që ishte para nesh, kishin ra xhamat e makines që bohën timt sikur orizi që i thonë në gjuhën popullore. Dhe në këtë moment shoh në pozicion, i shoh 5-6 veta civil dhe 2 makina të dyjat në drejtimin e Mitrovicës. Në atë kohë, kjo rrugë ka qenë 2 korsi, jo si kur sot që është 4 korsi. Kështu që të 2 makinat ishin në drejtim të Mitrovicës. Njëra ishte në 101 që i ka thonë në gjyrë parafërsisht kaltër dhe 1 pikë, dhe tjetra kadet 1.3 gjyrë të mbyll të portokall në drejtim të Mitrovicës. Në këtë moment i kom thonë Hakiut, Hakit lutem, a mund të rhiqem nga ky pozicion? Se le që kemi u vonu, po jemi edhe në rrezik edhe kemi me dhe në gjysmë natë se ky rast po lidhet me rastin që ka pam prej Prishtinë e rrugës deri këtu. Hakiu më këshyri me habi, më tha, arsyeja, pse? I thash lutem, unë jam i fshatit Maxhunaj këtu, e dim një rrugë që na shet në rrugën e Samodrexhës dhe e bëjmë këtë tejkalim për 1 minutë. Atëherë Hakiu filloi mu tërheq mrapa dhe u tërhiq mrapa. Mur harkun për më kthy në anën e majt në rrugën më drejtim të Prishtinës, edhe një herë u tërheq se s'mund t'i më kthy me herën e parë dhe une shumë afër i vëzhgova pozicionin e atyne që ndrojshin. Mirë po, kur mora krahun në drejtimin e Prishtinës, në anën e të djathtë përfuni rrugës në drejtimin e Prishtinës pash një makinë, një lad në ngjyrë të gjelbërt dhe na fillum u tërhiqëm dhe vazhdum rrugën për mi i kësaj situate. Vërtet, na u trishtum se çka ka ndodhur. Se aty u pake që çështje ndeshje nuk ka të bëjë me diçka tjetër. Dhe vazhdum rrugën drejt te fshati këtu Pestov që kthehet në rrugën e Samodrexhës dhe besoj tash do të vazhdoj me pa, domethënë ka e kemi marr krahun dhe kthimin për mira për me ikti këtij momenti. Tu me Hakiun i ram kësaj rrugë. Në atë kohë kjo rrugë ka qenë e pa asfaltuar. Bile një 150 metra prej këtuhit ka qenë shumë e dëmtuar që jemi detyruar na 3 mashkujt me dal prej makinës me shty makinën për me vazhdu rrugën me dal në rrugën e Samodrexhës. Rruga e Samodrexhës ka qenë asfaltuar, na tu pikërisht këtu na u ka dasht me zbrit nga kerri për me mujt me ndihmu kerrin për me dal. Se ka qenë kohë lagështi, ka janari dhe detyrimisht në janar ka shijovina, po për fat edhe në atë periudhë kohore nuk ka pas bora ditë, po ka qenë kohë e tillë e vrënë, jo me shi konkret, po kështu vazhduam edhe dolëm në rrugën e Samodrexhës. Na jem të vazhduam drejtim të Mitrovicës. Në atë kohë këto shtëpia nuk kanë qenë asnjëra nga këto. Dhe nga ky pozicion këtu është duk asfalti që në këtë rast
do të duket edhe këtu. Na ishim te pompa e benzinës që e quajmë na, te këto restorane tu atje sipër, përballë lapidarit Zahir Pajazitit. Kur kemi ardhur këtu tek në atë kohë ka ardhur policia zyrtare prej Vushtrisë me alarmin sipër dhe kemi pa bllokat të rrugës shumë gjatë, domethënë edhe në krahun e djathtë edhe në krahun e majtë të rrugës ishte blloku rruga dhe ne vazhduam ndërsa bllokadën e lam këtu. Vazhduam për Mitrovic gjithherë me ankthin se çka ndodhi në 31 janarit vitit 1997. Do vazhdojmë argumentimin e parë apo bisedën e parë me miqtë e mi në Mitrovic, duke e trajtu këtë situatë të rrugës sot. E tash arritëm me hakiun këtë pjesë të Mitrovicës, jemi të shku në drejtim të stacionit të autobusave, ku realisht e kom pas një aktivitet pune dhe aty pas zbritjes nga keri hakiu takova një miktimin që kishte një dyqan tjetër, butik, e ai quhet Abedin Aslani nga Bequku i Vushtrisë, po për momentin tash jeton në Prishtinë. Tash Abedinit e ja shkojmë hajmë iftar se realisht na i shumë vonu për iftarin, po unë s'kisha bëj iftar hala dhe shebaptor jam fakt Trepça që tash është edhe qebaptore dhe gjilltore. Ulëm aty dhe me shumë shqetësim fillova t'i tregoj për ngjarjen çka kum pa rrugës prej stacionit të autobusave deri në Mitrovic. Dhe ai më tha po leo burr se ishte këtu në Mitrovic luhen gurë shumë veçantin Ramazan mas iftari. Tha hajde shkojmë dy, thash jo, tash kishte qenë mirë me shku me paraqit rastin të Lidhja Demokratike në atë kohë, që kryetari sa ishte Latif Berisha, nën kryetari ishte Kadri Ferati, Smail Smakiqi edhe krejt rrethi i tyre në shoqënor në atë periudhë kohore. Unë neglizhova punën thjesht duke ndëgju Abedinin dhe nuk shku me paraqit rastin. Realisht na nuk dishëm se çka ndodhi, përpos ato skena çka i kemi pa rrugës. Ma vonë të nesërmën kuptuam që për fatkeq në fshatin, nërmjes fshatit Pestov dhe në Dakovc janë vrarë 3 herojt kombëtar, Zahir Pajaziti, Edmond Hoxha dhe Akif Zeinullah, cili ishte rrëmbyje në atë moment që na boni të shqetësohem shumë, kishte qenë Bislim Zogaj. Ma vonë i kuptuam këto ngjarje dhe këto humbje të mëdha të lëvizjes tonë çlirimtare, siç janë Zahir Pajaziti, Akif Zeinullahu, Edmond Hoxha dhe Bislim Zogaj. Ky lokali këtu ka qenë që e kom pasur në lokalin. Kjo shtëpia këtu. Ndërsa qebaptoria Abedini ka pas ku janë ky butiku këtu, atëherë s'ka pas kanë qenë këto ndërtesa, këtu e ka pas Abedini butikun. Edhe sot ekziston qebaptoria Trepça, të cilën me personin e parë, cilën kom rrëfy këtë ngjarje që e kom pa ka qenë Abedin Aslani. Këto janë dëshmit e mia për fatkeq në ngjarje shumë të rëndë për popullin shqiptar. Mund pyetet pse deri në këtë periudhë kohore nuk janë bo publike. Në fakt, me unë krejt miqtë e mi dhe shokët e mi, prej asaj dite gjithherë, realisht këto dëshmi ekzistojnë në librin Nxënësit demonstrues të vitit 1981,